që me nisin e punimeve në rrugën e arbrit të rruga e fshatit fshat në bashkinë e Klosit është degraduar pothuajse e gjitha. Kalimi i mjeteve të tonazhit të rëndë të firmës që po ndërton në rrugën e arbrit ka bërë që kjo rrugë të bëhet gati e pakalueshme për mjetet e vogla. Në të gjithë gjatësinë e saj janë krijuar grupa të mëdha nga pesha e rënda automjeteve që kanë transportuar materiale ndërtimi për uren e Vashës apo për atë që po ndërtohet aktualisht nga fshati fshat në fshatin shkallë të njësisë administrative Zibër. Banorët e fshatit janë ankuar shpesh për problemet që janë shkaktuar nga mjetet e tonazhit të rënd, të cilat veç dëmtimit të asfaltit, në shumë raste janë bërë pengesë për qarkullimin e automjeteve. Drejtuesit e mjeteve shprehen se firma që e ka prishur duhet të ndërhyjë sa më parë, pasi ajo është përgjegjëse. Shumë e dëmtuame, me zor kalojmë e kanë dëmtuar komplet. Sa të bëjmë tani ecim pak me terezi, makinat na i shkatroi. E bëjmë zero një javë këtë rrugë këtë. Më shumë servis se sa punë. Duhet marr masat po. Si e kanë bërë këtë punë? Pse mos ta mirëmajnë? Për vetën e vetë kanë, pastaj edhe ne jemi më të kënaqur. Se sa anë. Ky aks rrugor nuk shërben vetëm për banorët e fshatit Fshat, por edhe të fshatit Guri Bardh, Shkallë, e Zibër, Murrizën në njësinë administrative Zibër.